demokracinë, rotacionin, apo të të lëmë këtë parti kushtet. Ta lutem, ta mbaroj se ka mbaruar. Po mas ndërpres, mos ndërpres. Ta parashtroj si tezë, ta parashtroj si tezë pra. Pastaj kundërshtoje sa duash, po ta mbyll. Do thosh ti po më flasë gjithë ditën. Jo, nuk kam ndërmend. Domthonë, në këtë situatë mendimi im është ky që unë i kuptoj këta që rrujnë identitetin, thonë, unë s'jam i korruptuar, s'kam si futem unë me Berishën që ka bërë korrupsion dhe me këta. Apo, po këtu është një problem që identitetet, ose ka tjerë që thotë, këta janë djathë, për unë jam i majtë. Alinqori thotë, unë jam i majtë, s'kam se bashkojmë, që dhe me Lapen që ka mendime, jo, do më djathë, s'ka na ekonomike, për të marrë dhe kështu, apo jo, s'kam se... Këtu është problemi të bashkohen të gjithë këta për themelet që janë vënë rrezik. Themelet e demokracisë dhe pastaj të vendosin rregull dhe bashkimi nuk kupton shkrirjen e këtyre në funksion të Berishës, flas tash idealisht, ëh, por kushte që duhet vënë këta, se me kë bashkohemi, si bashkohemi, qysh bashkohemi për të përbashkët për të vendosur themelet e demokracisë mbi të cilat pastaj ndërtohen katet, kati i majt, kati i djathtë, lart, poshtë ndërtohet. Dhe në këtë aspekt unë i shikoj këta tash në pozicionin e Ramës, çfarë ndodh? Ndodh kjo që ky copëzim i demokracisë mbi këtë retorikën që përdorin këta. Pra, kjo këta s'bashkohen kur me Berishën, bil as me njëri tjetrin nuk i shoh. Atëherë çfarë ndodh? Nuk ka gjë më të mirë për Ramën sesa kjo, që të jetë i sigurt që votat këta që marrin, këta do marrin votat e opozitarëve, se votat e Ramës nuk i marrin këta. Rama ju merr votat dhe këtyre dhe gjithëve me Tom Doshin, edhe ca votat tjera, se këtu me diskutimin se këtu s'votojnë shqiptarët vetëm për idealet e përcaktuara. Pra, në këtë aspekt, unë mendoj që projekti politik më i mirë do të ishte ky lloj bashkimi. Ora e kam provuar vetë. Mos nuk është se po e them, po e shpik këtë. Kur ishte Berisha, një rrezik për gjithë Shqipërinë si diktator, u bashkuam 12 parti. Edhe nga Partia Socialiste që minut, nga Partia Socialiste që muam kishte futur në burg, u futëm edhe ne e që kishte gjitha të kaluar, të demonizuar deri tek Partia e Petrit Kalakullës e djathtë ekstreme, më ekstrem se Berisha. Çfarë prodhuam? Bashkuan, prodhuam një lëviz që rrëzuam një gjë. Dhe kë sollët? Unë mendoj që sollëm një mundësi më të madhe për Shqipërinë, nuk sollëm diçka më, shiko. Sot këtë që kemi sot. Unë nuk mendoj që ti do vish dhe do sjellësh parajsë. Ndërsa unë mendoj që tjetër. Politika është hap pas hapi, se ta thave Shabani është proces. Unë nuk mendoj kurse si, se Çandov, edhe këta që të përmënda, Sirizën e rëzuan, edhe mse edhe milenet. Cinque Stelle nuk mori 90% votave, po u detyruat bashkohet me ata që kishte thënë janë të korruptuar. Mesazhi i bashkimit është i drejtë. Rëndësi ka që të luftohet për mundësinë që ti të kesh më shumë demokraci, që ti të fitosh më shumë vota nesër. Kjo është lufta e parë. Pastaj hapi tjetër futet në garë, po kur ke siguruar që loja, gara jote është garë e ndershme ku ti vërtet mund të marrësh më shumë vota dhe fino. Në Itali, në qofë se të ishtë ndërtuar një regjim, një autoritar, nuk do të lullëzon dhe do të, asë në Greqi jo. Duhet të flasin se ke 20 minuta, o zotë i Shqikonja. 21 minuta. Mesajnë, e kam bajt me të rrëmë. Ajo që thotë zotë Lëbonja është problem real. Pra, ne duhet të fuqizohemi, sepse që ka nevoj sot opozita, ose kudo, në gjdo vënd ku fiton, opozita fiton, kur ka dy gjëra, forcën dhe legitimitetin. Rama sigurohet që aty ku është forca, mos ketë legitimiteti. Dhe aty ku është legitimiteti, mos ketë forcë. Unë e kuptoj këtë. Problemi është që si të bashkojmë ne me Berishën, ku a i është me Ramën. Pra, se ndajmë do të mos janë bashkë. Dhe në këtë pikë, që është e ashtë me këtë do bashkohesh. Dhe unë mendoj...